أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله نفعل بروم صلوات البيغامات السلام إدر قويم يمي أدمتين سليمين في كوت حنفي ذيما تك تشيشة سيفي سيجدس ده باسي تفندوهم سوى سيفي سيجدس نيسر كريم تك سيجدة التلاوة سيجدة لزيمت. Për çështjeve që kanë të bëjnë tek sevësjeshtja, kanë thënë ulemoja, nuk ka nevojë me bëu sevësjeshtje nëse dikush lexon diçka, do të thonë deklarohet me diçka tjetër dhe jo lexim. Dhe ashtu nuk ka sevësjeshtje nëse dikush falet individualisht edhe lexon diçka me zor. Dhe kjo është, do të thonë, obligimet e mi imamit. Nga se obligimi i leximit me zor ose në vete është specifik e imamit dhe jo e individit, kanë thonë dietarët me dhe beton hanefi. Se për këtë çështje se dyshimit, kanë thonë se shfaqet dyshim tek ai i cili fal namaz pasi ta ketë përfunduar namazin, kanë thonë ulemaja, nuk ka nevojë me i dhon pastaj rëndësi dyshimit. Për shembull, e ke fal namazin e ke ndis sot, edhe je i dyshim dhe e ke fal 4 apo 3 dhe ke dal prej xhamis, kësaj çështje nuk ka nevojë me i kushtu edhe me i rënë rëndësi, nga se dohon ka përfunduar namazi. Dhe këtu bën përjashtim, kanë thënë ulemaja, vetëm nëse një njeri që është fal pas teje i drejtë i sinqert të ka pa duke u fal dhe ka thënë që i ke fal 3 rekate, kthehesh dhe e plotson, ose apo e fal prej fillimit, çu është çu kanë thënë disa nga ulemat tek me dhebi on hanefi. Po ndryshe nuk ka nevojë me u përsërit namazi, edhe pse ulemaja kanë thënë që nëse ndodh një gjë e tillë që të kallëzon dikush i besueshëm dhe i sinqert, namazi përsëritet. Nëse nuk ka bërë diçka që pengon me plesu namazin e vet, normalisht bëhet dhe bëhet si vështirë edhe me plesu namazin. Transmeton nga Ubade ibn Samit, i cili thotë se pejgamberi selam ishte pyetur për njeriu i cili gabon namaz dhe nuk e din se sa rekate i ka fal realisht. Lidhur me këtë çështje pejgamberi sa më kishte thënë, li uid salatahu wa yasjud sajdayn qa'idan, le ta përsëris namazin dhe të kryej dy sejdë duke qenë ulur. Mirë, por në këtë transmetim të hadithit ka shkëputje në zinxhirin e hadithit, dhe normalisht hadithi si hadith nuk llogaritet i sakt. Nëse dyshimi është, do të thonë, i pranëshëm për vetë namazin dhe është i lidhur me numrin e rekateve, nëse kjo falë që ti ndodh për herë të parë dhe harresa nuk është diçka e zakonshme tek ai që fal namazin, namazi i tij është i prishur dhe duhet me përsërit. Nga sa transmetohet nga Ibn Omeri, i cili është pyetur për njeriu i cili nuk e di sa rekate ka fal, 3 ose 4 ka thënë, dhe ta përsëris namazin pra për ta mbajtur më mirë mend herave tjera. Nëse harresa i përsëritet, duhet të veproj ashtu siç mendon se është më e drejtë. Ka thënë pejgamberi alajhissalam në hadithin e Buhariut, nëse dikush prej juve dyshon gjatë namazit vet, le të përpiqet me kuptu gjendjen e vërtet namazit. Pra, me bo përpjekja ai kon fal 4 apo 3 dhe në fund e ta plotësoj namazin pasi të jap selam, pastaj ti boj dy sejdë. Nëse falësi i namazit nuk mund të përsaktohet për njërin prej numrave të rekatrave, pra sa rekate ka fal, duhet me shkuar atë se dohon ka falë më pak rekate se numri se që me ndonë ajmë. Edhe do të bëjë normal ullje në ato vende për të cilat me ndonë se janë vende ku duhet bërë, pasaj duhet me bu se vjesishtë dhe. Transmetohet nga Abdurrahman ibn Aufi, se pejgamberi alayhis salam ka thënë në hadithin që ka shënuar Imam Ahmedi dhe hadithi është i vërtetë në Musnedin e tij, idha shakka ahadukum fi salatihi falam yadri aw wahidatan salla am thintain فليجعلها واحدة وإذا لم يدري ثنتين صلى أم ثلاثا فليجعلها ثنتين وإذ لم يدري أثلاثا صلى أم أربعة فليجعلها ثلاثا ثم يسجد إذا فرغ من صلاته. طب يا جماعة السلام نسى ديكوش بي هو في ظلمة دشو نماز نفات شو أشدو كي فال ذا نو كدين أي كفال ني ركات أبو دو لد فندوس شو أي كفال وش ني ركات ta ketë bindje. Nëse dyshon se i ka fol 2 apo 3, letë vendosë se i ka fol vetë 2. Nëse dyshon se i ka fol 3 apo 4, letë përsaktuat për 3 rekate.
ndërsa në fund namazit ku ta kryen namazin atë buja se sejdë. Është mustahab, kanë thënë ulemaja e pëlqyeshme, përsëritja e namazit nëse person besnik dhe sinqer pra, të ka lajmëruar se ki fal më pak rekate. Nëse dyshon në sinqeritet e tij, është obligueshme përsëritja e namazit nëse të lajmërojnë për këtë çështje dy persona. Kur imami dhe xhamati veprojnë ndryshën e namazit dhe nëse imami është i sigurt në veprimin e tij, imami nuk është i detyruar me përsërit namazin për shkak fjalëve të xhamatit. Në të kundërtën, duhet me përsërit namazin pas insistimit pra të xhamatit. Transmetohet nga Abu Huraira se pejgamberi selam kur e kishte përfunduar namazin pas dy rekateve, e dohon andaj dhul yadaini pyeti. Faqal thot ya Rasulullah a qusilat as-salatu am nasita? O pejgamberi Allahut, a u shkurtu namazi? Apo ki harru në namaz? Diçka. Tha pejgamberi selam, asdaqa dhul yadain. I tha xhamatit, sa tha pejgamberi selam, as nuk um shkurtu, as nuk um harru. I tha xhamatit, a është duke e fol këtë vërtetën? I tha xhamatit, nam ya Rasulullah, po i dërguar Allahut. Thot feqama Rasulullah selam, i dërguar Allahut u çun kom, fa salla ithnatain ukhrayn, i fali pra edhe dy rekate shtesë sallallahu alaihi wasallam, thumma kabbar, pastaj nfalni, nfalem, thumma sallam, pastaj da salam, thumma kabbar, pastaj boni tekbim me bosejde si sejdet e zakonshme apo edhe me gjat, pastaj thot thumma rafa, pastaj u ngrit sallallahu alaihi wasallam. Nëse ata që falen mas imamit veprojnë ndryshe namaz dhe sa imami ka qenë me një grup tjetër, duhet të pruar si pas mendimit të ti. Nëse falë si namaz është i sigur në mangësit e namazit, atër prisë përsëritja e këti namaz është obligim, nëse imami është më dyshja a ka gabu apo s'ka gabu. Dhe gjithë duhet të përsëritja namazin nëse imami është i sigur në mangësin e ti, pos ati që është i sigur se namazin ka qenë në regull dhe s'ka nevoj me bu se visejde. Nëse imami dyshon dhe hedhë shikim nga xhamati, me kuptu se çka duhet me bu, a është namazin regull apo jo, duhet me vepru si pas asaj që e vrejnë. As mos me prit vet, as mos me fol xhamati. Nëse xhamati ngrihet e imami, nëse ata ullet edhe aj ullet, kështu nuk ka nevoj të bëj as gjë që të qoqushme dhe nuk ka nevoj për se vesejshde. Nëse zotruat mendimi, ekziston mendimi se ka humbur abdesin namaz, nëse pasaj konstatuat se nuk është reala e që ka mendu, ndërkohë ka kryer një rukn të plot namazit, me mendimin dominues që i ka ardhur, namazi i është i prishur. Në të kundërtën, duhet ta vazhdoni namazin e vet dhe ai namaz nuk është i prishur, kanë thënë ulemaja. Dhe e fundit, nëse paraqitet dyshimi për abdes, nëse është i sigurt se ka abdes, ashtu edhe do të veproj, dhe kjo çështje bazohet pra në lidhje me rregullën e fikut. El yaqinu la yazalu bishak. Pra, aja që është e sigurt dhe është me bindje nuk largohet me dyshim. Transmeton nga Abdullah ibn Muzejdi se ishte ankuar te pejgamberi selam për një njeri të cilit në abdes i dukej se kishte humbur abdesin, se ishte prish apo kishte prish abdesin e tij. Atëherë tha pejgamberi selam, la yantafil aw la yansarif hatta yasma sawtan aw yajid rihan. Në hadithin e shënuar nga Buhariu në sahihun e tij, pra u ankuar një njeri se është i dyshim në namazin e tij, edhe nuk po din se si me vepru shka me bone namaz, e ka këtë problem. Tha pejgamberi alayhis salam, mos e braktis namazin, mos dil nga namazi, mos e llogarit se e ke prish namazin, për derisa të mos dëgjosh zërin e gazrave, pra, ose derisa të mos e dëgjosh erën e tyre. Pra, mos e prish namazin derisa ti dëgjosh pra këto dy çështje. Në ligjratën arshme me lejnë e Zotë Gjellewala, vazhdojmë në sejgjën e tila vetit, sejgjën e lezimit. Zotë Edhi Masmiri, Allahu na mundësof me kuptu drejket fe, ulhamdullahi, rabbil alemin.